Të dashur miq, jemi rikthyer në studio. Ju thash pak më parë që dhe stafi pa gjurmë është lidhur me Marinelën. Ai jeton në Gjermani. Elda Lamja, kolegja, ka përgatitur një kronik e ndjekim. Gjatë kërkimeve dhe këmbgulljes për të mësuar edhe pretendimet e palës tjetër, si dhe për të zbardhur krejtësisht të vërtetën, stafi i emisionit Pa Gjurmë kërkoi të lidhej me Marinela Bushatin përmes rrjetit social Facebook si të vetmen mundësi komunikimi me të. Pas refuzimeve të para për të treguar historinë e saj, Marinela pranoi të ndante me ne një tjetër të vërtetë. Pasi mësuam se ajo jeton aktualisht në Dortmund të Gjermanisë së bashku me dy fëmijët, në shtëpinë e mikeshës së saj, pyetjes lidhur me pretendimet që ka familja ish bashkëshortit Fatosit, ajo i përgjigjet duke thënë se është dhunuar së bashku me fëmijët nga Vjera Gjyle Halili. Për këtë ajo ka bërë disa herë denoncime në policinë e Peshkopisë dhe të Maqellarës. Sipas Marinela Bushatit, ish bashkëshorti Fatos Halili ka bërë madje edhe burg në Burel me akuzën e vjedhjes, ndërsa thotë se ai ka një vajzë nga një martesë tjetër. Martes të cilën si pas përkimit të të dhënave e ka kryer pas divorcit të parë me Marinelën, përkatësisht pas vitit 2013. Biseda vion në inboxin e Facebookut me pretendimin që shkaku kryesori ndarjes me ish bashkëshortin ka qenë vjera e saj Gjulja. Madje, ajo dhe fëmijët ndjehen të kërcënuar, pasi ka qenë vjera që e largoi nga shtëpia me polici. Arsye që e bëri të largohej edhe nga Shqipëria. Marinela e mbyll këtë bisedë me ne, me kërkesën që në pamundësi për të qenë pranishme në studio të përfaqësohet nga nëna e saj. Dashur miq, ndoqët që ishte biseda që stafi Pa Gjurmë kishte komunikuar nëpërmjet rrjetit social Facebook me Marinelën. Zonja Gjyle, Marinela tha që divorci erdhi si ishit ju shkaktarja. Ndër të tjera na tha që është dhunuar nga ju. Kur isha unë shkaktarja që hiku radhën e parë, shkova e kërkova, janë dëshmitarë, vëllezit e kësaj, baba kësaj, në pranit atine, qarë mua betë është ka bë kjo dhe unë, e para, e dyta, mi la fëmit në shkallë, më bëte, më morin telefon, masi i kështë marë fëmit, mi pru, ka qënë vajza 8 mujsh për gjini, ma la vajzën, koronë e kisha dhunu, dhe i kësha trajtu keq, po ato fmi, si që du bësha unë, i kësha vrame që nuk i kësha rrit, një vitet e 6 muaj, mi la fmit, i vu gjikata... Zënja Gjyle, të lutem, flutra tha që i la... Se fmit të të tregojon ty, nuk e ke dhe në florin ti, sim sa e zu fërtuna me ti la kërish prej nusës tjetër, sa e zeta të drit për jasht, i e ti që më ke thonë, që ke bu me florin? Shumë, fjallë të tuja... Me gjitha torë më qasë shmatete, jo me muë, se me muë i ke maru për mua betë. Mi maru ne, Fatose i kemi halin e fmive. Ju lutem. Shmiti kam kërku, si ka kërku asë njeri, edhe do t'i kërkoj, deri të dekje. Për irë të fëmive të... Nuk do asë gjë tjetër, s'mi interesën fjallë të uja muë. Të gjem një komunikim për irë të atyre dy fëmive, ju lutem. Mu më interesën fëmit. Absolutisht, prandaj për zhvillohet kë emision sot. I kam që njëri, i kam që me në 100 lutjet e faljet, thuj flutrës, veç andrisht, i kam që njëri, djallit saj, punon djallit i karburanti, ke ura burelit, i kam që fjallë. Të lutëm nona, onë e kom ma veshë Marinela ka ikë, pak të mjep një numër telefoni, vetëm të kontaktoj, nuk ja prishje tesën. Zonja Gjyle. Mosën veni ato që janë për të vusë, unë kam që vjera më e mirë për qatë Marinela. Zonja Gjyle, të lutëm. Si se di vetë, si ke përgjëtu. Do të bëj një pyetje, në fakt unë e di përgjigjen, por e do publiku. Ja kanë shkruajtur shumë dje, në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë. Se babaj nuk është prezent në studio për kërkuar fëmijët? Se nuk mund të duron. Verifikonja, me gjitha gjënat, nuk është ai Fatos që ka qënë. Ajë nuk mund edhe bile mbronë, mu e mbronë, më ka për një qilë lafët. Fatosi o fëmjot gjënot të tregjedrit, e ka falë zoti, nuk ka nivel më shumë. E unë katë asë rikeso me 4 vjetë shkollë. Pra atë nuk e shfejtësi, se ashtu e ka falë zoti, atë nivel ka. Okej, do bëjmë, atëre, zonja Gjyle të lutem, më dëgjo me kujdes. Marinela në ka thë në Facebook, ajo, kur thot ajo e ka për ju fjallën, ajo më ka dhunuar mua dhe fëmijët.
ka nëj raport, a ka nëj ankesa, ka nëj letë nga policia, apo ka nëj... Tuket që nuk përmesim emra, këtu bravat qef ke pas lipon. Të gjëna duen, do tjetin ti qka, ose të njerës, dëshmitar, një dëshmitar me të dale, nga maqëllara. Dhe nuk janë përgjigju për fëmija, të thot. Dhe të bëjmë këtëne. Po, për të përgjigjë që jemi përgjigjë, atë e kam thonë dhe e thonë. Gjykata... I dha, nuk e di se si e boni, i dha asistencën. Nuk ka dhënë asistencën. Djali im është pa punë. Asistencë ka marrë me 40.000 lekë të vjetra në maqëllar. Masë si ku kurrej, po si kam shku mbrapa ta shoh, e ta ndigjoj sa merr as merr. Ndërsa djali im është i pa punë. Nuk ka punu, nuk ka çat çoje. Kur s'ka për vetes, s'ka dhe për fëmijët. Një, e dyta dhe vendimi i gjykatës nuk është dhënë ashtu siç është për të dhënë tamam, sepse është dhënë një në muaj kur çon lekë ti takon fëmijët. Dhe unë nuk e shoh të arsyeshme këtë. Ju i keni takuar fëmijët? Fëmijët. As ne nuk na ka shkruajtur kërkundi, se ishin çdo gjë ishin me manipulim. Zonja Gjyle, nga momenti që u bë divorci i dytë, keni takuar fëmijët? Jo, absolutisht. Kemi shku, kemi pretendu, u kemi kërku falje, jemi përgjëru, nuk kam pranu. Fakti është... Zonja Flutra, ka ndodhur? Edhe kaseta. Asnjëherë jo. Fakti. Nuk ka ndodhur. Nuk e kemi pasur fare. Nuk ka ardhur babai. Bëjmë skandal. Asnjëherë në botë. Por hallat kanë ardhur, pjesa tjetër e familjes ka ardhur. Hallat u thash nuk i njefta një herë. Jo, se si njefti ta të bëj skandal. Si nuk e njefte? Po, si më ka bëj çoni se nuk i dashur se ka të mbrojë me gjeshi, ni pa me hallën gjeshi. Nga që nuk ishte venica këtu, ku më taku se ka një vend të caktu fëmijë që janë të divorcuar. Atëre, zonja Gjyle, Marinela ndër të tjera, ne nuk kemi të shkojmë mirë. Lutem, Marinela, do vazhdojmë me Marinelën, atë që na ka shkruar. Marinela për zonjën Gjyle. Ish burim ka që në burg, e diskutuan për vjedhje në burel. Të gjë e tha dhe nëna e Marinelës. Nuk e mohoj. Nuk ta kontrollosh thot dhe në polici ta verifikoni. E kemi verifikuar vërtet ka kryer një dënim për vjedhje. Kemi dhe një tjetër që regjia do ta bëj gati. Çatimin që ne e kemi patur të gjatë me Marinelën, kemi përzgjedhur vetëm pak bisedë, pasi kolegja Elda Lamja e përmblodhi gjatë në kronikën e saj. A i ka dhe një martes të dytë, të cilën ka një vajzë. Së është e vërtet, ka bashkjetu tre mui, bashkjetoj, a i e tha, unë nuk jam gjendje, nuk përbalet do të se kishtë e fmit në shpi fatosi. Unë isha e smun, isha e detirume që ërdjali, thosha. Ma bëjë që ma bëjë. Të lutem, bashkjetesa ka ndodhur, kur ka qenë divorcuar me Marinelën? Po, ka qenë divorcuar me radhën e parë. Shtu ka qenë zonjë Flutra. Mi laf fmit, Marinela. O martu me dërse më rëzim, o martu me dhe. Ka qënë divorcuar me vajzën tuaj? Po, që divorcu, po. Po, jeta vazhdojnë, a i do martohej. Po pra. Këtu nuk ka zi të keqe. Jo, s'ka gjë të keqe, po... Problem do ishte nësa i kishte martesa akoma me vajzën tuaj. Nga që ta shpigej pak. Ma shpigoni. Nga që e ma shtrej dhe këtë. Mi fjallë, e ma shtrej dhe këtë. Po në gjitha një, e ma shtrej dhe këtë. E i tha se Marinela është e paralizu me Marinela kështu, Marinela dëllën kom shqit. Dhe i tha, nëse si ka arta i aty, nuk vje kush. Si përfundim, kontraditat e Marinelës ja bënë kësaj. Kur ka hika i, ka se shkoni, meni në në kalamave, se nuk bëhet në në kush. Jo, së është e vërtet. Nuk e thonë vetë. Sa kanë marrë vesht këto, e odeta, sa kanë marrë vesht. Që ka hi, është nda fatozi me të atë, që bashkitote, o Flutra, nga ka lutë vetë me gojtë vetë, është dhondri i abas merës gjallë, merë janë telefon pytë një, e ke prutë të i ke shpëja ime, po ti e mashtru, se unë me të i nuk bëjë mua betë, unë kam bëjë mua betë vetë të me, skati këtu që më ka marë, unë jam i kom e të kuf, zënja Flutra, zënja Flutra, kanë shpivjet tuja, zënja Flutra, ndër të tjera, vajza juaj në atot. Bëm gazi botës. Zënja Gjyle, të lutë, më të gjoni. Marinela vazhdon të akuzoj dhe thot, ajo më ndau. Pa tjetër. Ajo vazhdon dhe më kërcënon, mua dhe fëmijët, dhe ndër tjera nga ka thënë që arsua pëse u largohat drejti Gjermanis ishte kërcënimi që në bënit. A mund të tja për një pytje, Marinelës apo Flutrës? Po, e di gjoni. Rastin e dit që e erdi nusja në shpi, ta mora në klos, masollet ti në klos, e shoqërume. Në ko të sova? Në atë ko, një sekundë, shte që unë po gënjej. Në atë ko, erdi nusja e mora në shpi. E ka horizontin e vogël, do t'jeton vetë me burin e vetë e me fmi. Asë njëherë në botë janë. A ngrita unë kërët javës e rika për tiranë. Në gjëhet anë ishtë qërë e mi ma betin. Në gjëhet anë ishtë qërë e ma betin. Ka nërë gocat e tuja pri punë e natës, se që si mbirmenja. Ka nërë gocat e tuja pri punë e natës e punojnë Maqedoni. Marinela nuk u gretë dhe bërë kafe në një të natës, ishe të fletë zhumë. Edi i tha e bia jëtë, kemi bo lafke burgu, i tha e bia jëtë për këtë kafe, tha që së mbo në mund, ti ke për ta pagushtren. E qëti që bom laf
ke Burgu Burrelit, aty të rinë kam, po, që i tha, e bia jë të sonila, po këtë kafe tha që s'ma bot, ta ke për ta pagu shtrejt, ta unë vetëm të të lojt, ta vërë dali fatosi, ta se jem sotë të majtun sa me bukë, ta se t'i s'ke burë. Tjeti, që i tha sonila, që erdhe në natën, kjo nuk gretë dhe bokate, është kundër ta, është kundër ta, nuk ka të goca ime, shkoni verifikojeni, verifikojeni. Zënja Flutra. Em të elion, deri sa të marroj e mrapa, do t'i këthejmë tre pitjeve, asi gjë ma shumë. Se vajzët ti mi ka thonë ti e këshime nga burri. A jetë ti ku ka që fatosit të madhe në bërë, kanë gjukë këmë shitë shëmbonëve, mami mdave primarinelës. A jetë ti? Si tha? U zu fatosi me ty, gjali jetë. Oj, mami shëmbonë e si mdave pri kalamajve. Ku isha mami? Ku isha mami ku mdanë marinela fatosi? A jetë ti shkovi në tiran fleti marinela me fatosin, i tha e fatosit pëse ke flet me marinelën, këtë rrugën. A ka... Për zotën, këto janë këtë shpifjet e Flutrës. Unë mos qefë shpifjet, mos e pasat qunin tim. Këto janë shpifjet tuja dhe këto të imbash për vete. Shko verifikoni, verifikoni, jetë ti. Po, a jetë ti. Po, dakord jam une, unë jam dakord. A jetë ti të zhjetën a bërë të emur marinele në rëshkja në faqë që kom shive. Jo. Si thaj, unë thash ti janë burre. Unë thash nuk vi, unë desha me të kapë matë të zhjetëm. A jetë ti, në gjëtën e dheri në 1 mars të vitit 2016, i bërë 2015, policia që ke bashkëpunu ti, unë vërë për fëtyri një, për emra nuk dhe ti një, ti ku dozë dhe ti lira atë, që i e thave marinere në bakë e pava, natë e pa natë të tre një fmi, një fmi, 22 vjeqe? Zënja Flutra, të lute, më të gjë pak, zënja Flutra. Policin, njën i thot e dil, njën i thot e pësëri këtu, e shkreta rritë për kalamave, se s'kisha shpion. Jeti? Zënja Flutra. Policia, po i motra ime, i ke protej polic. Po vjeri që i shkote ke dera, buri e. I ke pro polic të buri, po, i buri ime shumë. A jeti që më ke mërë telefon? A i sështë i zoti gruz vetë? Po prani, bro, se e dhe të grune vetë. A jeti që hiken tiran me gocat tuja? Po, për te e kam ikë. Po ti ka halatise, nuk sën tjetër, mërë. Mirë, betohu të shumë, betohu të që nuk kam ikë për te. Po ti halatise, nuk sën tjetër, mërë. Nuk sën e kam si shpirë tjetër. Po si shpirë të ka se e të zbuti. A e kam si shpirë. A e në dhja fort, marinela. A e sa i ku përbërë në Grekia. A e shkata në dhja dhjeli se e pakra. Në është ata një të bëta për këmë të drejtën. Ma të mërë kërë të flasish, se nuk pile e se ka e dokumenta. Ta nuk pile. Do të mi verifikësh një për një me dëshmi. Me dëshmi. E me shdo gjë, me raporta e me kreta. Me të gjitha, raport nuk amësi ishe e fort ke policia. A të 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 rishë robet. A harro. Sa shputi me kalamoj, tri me kalamoj njerë, se s'kem shpi për njëve. Zënja Flutra, të lutem, do më të gjoni. A ti imashe kalamoj të zënja Flutra. Zënja Gjule, kemi takuar edhe vajzat e Gjyles, u a the me sinceritet dhe me bindje të plot, që kanë thënë fjalët më të mira për vajzën tënde. As një nuk e kanë sharë, as Gjylja, as vajzat e saj. Unë nuk e di që farë kanë dodhën në shtëpin e tyre, a e kanë dhunuar apo jo. Këtë gjënë nuk e verifikojmë dot. Në fakt në polici nuk eksiston, që vajzë juaj është dhunuar. Dhe unë për hirë së vërtetës i besoj institucionit. Letrat janë ato që i faktojnë të gjitha. Pra, nuk e ka egzistuar dhuna në këtë familje. Nuk ka dritë, pra, nuk e gjithë një dritë që shila që me policinë e Maqallarës. Jam aje që komur t'i kërku, vesh me një marsë që qaj punë i gjilja marinele, s'pas që poliza, a manë tha i gjilja që shabonë, a kapi marinele, a kapi... A ka shkuar në njërë marinele në polici të denoncoj? Të zërëm këta ka si dërë. Të denoncoj vjerën. Natën, vjerën. Asë një më vite e me të më e vite e denoncim të natën me makine e qotën burel. Natën, me taksi. Shumë ka pranuar denoncim. E nësja kemi përshkur. Po si mund të verifikojmë këtë gjë? Po s'ke, dalun për balë në polis. Aj, dela jo. Zënja Flutra. Dhe në marinë e lavet për balë në polis. Êshtë gjë që nuk verifikohet, ani. Êshtë e pa mundur të verifikohet. Të lutem. Marinë ka vendosur që fëmijët e saj mos jalër kur gjyshës, asë të shikoj asë flasin telefon. A jetë e vetë, dritë e vetë e kalamajvi, ka dhënë jetën për ato kalamajvi. Ka marrë këtë vendim, absolutisht, dhe ka edhe bërë shumë mirë, është nëna, do i rrisja ta fëmi. Rrugëve, shkreta do t'i rrisja pashkri. A jeni ju që e pengoni marinelën për fëmijët që takoj gjyshën? Asë një herje. Jeni e sigurët për këtë gjë? Asë një herje. Sepse ne kemi bërë verifikime. Jo, nuk e ajo vetë, vendos vetë. Vetëm sot jam lidhur me një zonjë, që e Donika Limaja. E cila edhe ne duam të falenderojmë që ka dhënë mbështetjen e saj për rritjen atyre dy fëmijëve në Gjermani. Dim që Donika ka qenë ajo që e ka marrë marinelën në shtetin Gjerman së bashku me fëmijët. Unë Donikës i kam kërkuar sot a kemë një lidhje Skype. Të kishim marinelën dhe dy fëmijët, ku fëmijët kishim mundësi të flisim me gjyshen. Zënja Donika më ka thënë që duhet të marrë leje tek nëna e marinelës. Unë me këtë kuptoj që jeni ju ajo që vendosni. Ajo ka folur me ju, të lutem, më dëgjo.
A e ka folur me ju dhe ju keni thënë jo? Jo, jo, Marinela vendos vetë. Kush gënjen? Donika gënjen në këtë rast? Vendos vetë. Më ka gënjuar Donika? Nuk e di unë, s'kam folur, Marinela vendos vetë. Sepse... Po, si nënën e ke pyetur? Jo, çfarë është fjalë? Ajo më ka thënë edhe në terren të mendon se ajo më tha kështu, kështu thash gjyshi aty ke dashur më të kalamajt aty. Më tha mua, ai Marinela thash bëj çfarë dëj. O deta. Po kurse më kalamajt thash, ai thashë një gjë dish. Po zonja Gjyle. Më mori në telefon ka një 2 muaj kur iku Marinela për Gjermani, edhe më ka thonë një person i kësaj, jo i imi, nuk ka nevojë se kush është. Po. Më ka thonë Gjyle është e vërtet që ka shku, po të bëjmë një punë ta çojmë fatosin ke Marinela. Kush ta ka thonë? Kush ta ka kërkuar? I kam thonë shprehimisht pak rëndsi ka, një mik që na e do të mirën. I kam thonë shprehimisht. Ajo po qëse don djalin tim, don bashkohet, ka pas kesh prej meje ose prej Krushkës, ndash ajo ndash djali im, le ti delta marrën telefon dhe le të bisedojnë vetë ato di. Pse më mpyet mua për këtë rast? Gjë, më shumë. Po tash duhet vetëm fëmit ti takoj, asnjë gjë tjetër. Nuk futem mes çiftit tonë. Ti më kush? Fëmijët janë të gjë asnjëherë ajo punë nuk bëhet, se ti e ke çit Marinelën për derë e di shumë mirë. Zënja e telefonit. Ajo është e vërtetë që keni kërkuar që të ribashkohen për tretë. Asnjëherë bëhet. Unë të thonë ja di për falin më herët kërë e shumë, që ka përjetu Marinela, së të mësi e këmë gjallë. A më kuptu të shumë që ka heka jë fmi. Edhe kërë e kanë gjumë rama me misioni, kretë kanë kërë. A më kuptu të shumë, unë të thonë si shitë qirë, e falin dërëj se kom pak nga dhomë të qumë. Ju më keni thënë në lidhje telefonike, ku kemi folur bashkë gjatë, kemi folur gjatë në telefon shumë. Të dyja. Po. Pasi nuk keni pranuar të jeni pjesë e studios, keni vendosur vonë. Po. Pas drekë, nuk është disa ka qenë ora kur vendosët dhe keni hi për autobuzit dhe e njësur dhe Tiranës. Në minutat e fundit kemë bërritur në studio. Të falenderoj, është sakrificë nga ana juaj, e kuptoj këtë pjesë. Zunja Flutra, nuk e folën dhe njërë Marinelën si nëna me vajzën, që fëmijët kanë të drejtë të takojnë edhe gjyshen. Po si më s'kanë të drejtë për gjyshen, kanë të drejtë e para jati, ka bo me tjati në ujë. A ke folur? A e diti... Ke folur për të pjesë me vajzë? I jati të prindërojë si prindë. I nuk të gjëra, ti ke folur me Marinela? Nuk ka të qenë të nda, ato të bashkë të prindërojnë të apë një edukatë fëmijës. Kjo është qëllimi? Të dy. Ti ke folur me Marinela? Si ka artë Marinelës i ati... Nuk po më kuptonë, ti ke folu me Marinelën? Si ka... Nuk është mi thënë Marinelës, nuk është anë kukush me taku fëmijë, nuk i ka kukush. Kemi një gjyshe në studia. Po, mojti, a i ke bo me gjyshen të i fëmijët, a i ke bo me vuhë. Babaj? Po, babaj, pra. Vuan nga shëndeti me ndorë. Dhe nuk mund t'jetë në këto momente... Qërta se vu ka ke shëndeti me ndorë, të më asote që shpa e morë. Jo, të gjë e ka pësuar pas divorcit, e tha zonja Gjyle. Do shta asaj ngellin dorë Marinela në dha unë e shkatë, tjetë ma qitë prostitut, ma thote se e kom pra... Të lutem, është e vërtet kjo gjë? Po, e vërtet, për dërisi e afrotë të kusë. Zonja Gjyle, besoj ka... Verifikonja, gjë që ka njën kesh një të një mirë, policia, se policia, akshiqare, akshiqare, po vite kjo, thoshin, lafe tjera, si ku i sotë tisë shmëtaj, verifikonja, policia pinës, sote, jo, nuk do të më akuzojë në një fjalë për të gjithë dajë se e gjithë fshati. Si e kumbajt atë funksion. Ai disa çfarë familje janë këta? Nuk e di. Vitë me natën me taksi, prandaj dëshoj me zonja Gjyle, të lutem. Un kam folur gjatë me zonjën Donika Limaja që jeton në Gjermani, e cila kujdeset për fëmijët dhe për Marinelën. Më tregoi që Marinela realisht është dobësuar kaq shumë, peshon kaq pak sa edhe ajo bluza e vajzës së saj 7 vjeçare i bën. Që që realisht mua më dimset Marinela dhe në atë bisedë që bëra. Edhe parë kur e kam marr për zbiti. Është nëna e dy fëmijëve. Ka qenë shumë e dobët. Ishte pa kret. Është nëna e dy fëmijëve. Po bën një jetë, po bën një jetë të vështirë Marinelën. Si lajme pa drejtë, zoti, ti të do të thonë çfarë të bën. Ata janë divorcuar tashmë dhe kjo gjë nuk kthehet më mbrapa, zonja Flutra. Por nuk mund të bëjmë ndërmjetësim që fëmijët të takojnë dhe gjyshen. Ja ti. E tham. Ska. Zonja Gjyle e tha dhe pak më parë. Unë nuk kam mbështetje. Djali im nuk është më tani. Unë kam mbështetje i një Marinelës. Për tjetër nuk kam asnjë zonë se Marinela vendos vetë. Marinela ka mbur burr, Marinela ka bënë burr. Në çfarë të vinë raportën, të vinë raportën që ajo me të meta. Ta shohim të gjithë. Ai po kalon një periudhë shumë të vështirë në jetën e vet. Këtë periudhë ka pasur ka së martuaj. Por kjo nuk do të thotë që nuk i kërkon babai dhe gjyshes nuk i lejohen ti takoj. Unë thash, Marinela ka drejtimin e vetë, pyetët vetë. A ke pyetur njërë si nënë ti, moj vajzë, pëse nuk i lë fëmijët? A jo i di vetë punë të vetë. Po ti e ke pyetur si nënë, do njëherë? Po unë e kom pyetë si nënë. Qëfar të ka thënë? Po thamë të shiti për jashtë. Se ka marë të vendim. Po thamë të shiti për jashtë, i më mi thamë, ndesha të rishë, thamë atje, thamë të rishë fëmijët. E di shumë mirë. Ta ndesha të rishë aty, thamë të rishë fëmijët.
Ma do më pak merret Marinela. Mbas ju dha medalin tim dashë me ne 30 fëmijë. Po është, të lutem, të lutem. Zonja Gjyle, jemi në fund të programit. Të lutem, zonja Flutra, ke diçka për t'i thënë zonja Gjyles? Pasi zonja Gjyle do ta përcjellim. Ke diçka për t'i thënë? Ajo ka ardhur për fëmijët. E ka dhënë mesazhin dije të qartë, ju e keni dëgjuar. Kush është përgjigja jote? Mesazhi im, edhe po të jetë për të takuar fëmijët ajë, vesh në anët në mjediset e policisë. Do t'ja bëjnë ndërsim se në fëmijë së afër, se e më di shumë mirë se e kam mësuar fëmijën ajë, e kam shumë zërt për vije Florin, se e kam bërë i pari shkollës, me psikologi, me çdo lëndë, se e ka pas shit dur, çonin si nuk njihte njëri. Jo më njeh Marinë. Që t'i gjuën mësu, t'u lip lek, lëlloj, të të ndë bëhëm hajdut kur të rritën, pyte mësuset se qëra edukimi ka në dy fëmijët. Zonja Gjyle, qëfar keni për t'i thënë zonja Flutrës, ishë kru shkës tuaj? Unë nuk marë për bazë asë një fjalë të asaj, e si që që nga goja, le t'i mbaje prapë në gojtë vetë t'i fuse. Unë e ka marë në studio, du të bikem kontakti me fëmi. Unë nuk ka marë për ti, kontakti ma ka ndërprej kjo. Marinela për gjithët vetë. Në qëfë se psikologja edhe Marinela nuk do këtheje 100% gjithë do fjalë e do bje dakord për gjithë gjë, për kjo e manipulon. Marinela të beqërë dojnë. Marinela nuk kjo qëllë që kërësot. Unë nuk e kulloj, Marinela është e zënja vetë. Fakti është dokumenti në telefon. Mu vishë të desha të dimë, ma apishtë to. I ka shku grusuj, ke shpuja, i ka për presionin e grusuj, që i ka filmu në ato momente. I ka thonë, të qënë policie, do të ikë zvar, i ka thonë gocës, time, po se ka kap goca. E, fmit, të aponë se ku janë përbjën. Atere, se lutë, mjeni të dyja gjyshe, a mund të ulim tonet për irë të dy fëmive? Unë duke të me thotë këtu faqë ju në emisionin që kemi arë. Unë me që atë Marinele, ama mori me që unë prostitut, ama mori për nëse djali. Në qëfë se ma ka mori për nëse djali? Po, në qëfë se ka mori për nëse djali, të djali, djali. Për to veprime, që thot, unë i rifronë, për qëtë do të ajo? Për ndryshë gje vendin ku që e, që ajo mësu më të fjallë, gjithë më të fjallë ka majtë. Se unë jam një që i kom rritë, unë nuk kam dëmën më bësë jetë. Zonja, Gjyle, Zonja Flutra, ju lutem. Jem një gjurë e kulturës. Do ndjekim papu në kamrejtë të dashumisht dhe rikëtemi në studio. Po me kulturi kom rritë smitë. Po me nuk se me shkotë lartë. Të lutem, ulim, ulim tension. Kom në shurim në shkotë lartë.